Okej, okay. Për mendimin tatë, Katerina, a mendon se tipi im përshtatet me tipin e profesorit? Unë me kaq sa ju kam dëgju, se s'ju njof asnjë. Unë mendoj që ju keni një komunikim, edhe kur ju kam pak shumë duke bisedu me njën e tjetri, edhe një bagaj, po e qoj, që keni me gjana me komuniku. Edhe në përmjet dy personave që kanë gjana me komuniku, po të shukosht në një lidhje, mua më duke gjo e mirë. Po. Po, kur i shikon nga larkë, keni diçka me komuniku. Se me ndo të jetë një qift, edhe s'ka në asë një gjë me diskutu në përmjet njëri okay. tjetë. Kurse, kur ju afrohesh edhe ju digjon, keni një përbalje atje të diskutimi që është e mere edhe për keq, dhe më thënë, që dhe mund të keni dhe problem si një qift. Pas se që pëlqeni ju të njëni tjetëri, ti profesori ke bë disa pytje juvit indirekte që i ke bë për shumë disa plane se si të konvenojnë ty, për shumë. Po, të pjesa e rezidencës se ki fjallë, po. Që unë se kom problem për shumë... Po, për shumë ti e ke bë një pytje sepse po. Ke dash me marrë një përgjigje dhe me e bë po. Për shumë si të plani jot, a do mund dëshë ti. Po. Po. Kur, për shumë kjo pjesa komunikimit edhe ju bashkon edhe ju largon. Pase se qa preferencësh keni për njëri tjetëri, po, naja ju ngecë të. Po, amone du të kjo, për shumë, sikur na, gjithmonë po fulim, sikur na, të shumë kom bashkë, kjo nga qaj mendimi, mund me thonë që për shumë për shkak pjesës mamit, për shkak pjesës asaj kësaj, dhe me thonë në nuk pëmëj më zhvendullës në Gjermani, po për qëndroj në Itali. Dhe qaj kualifikimi jam, që jam të e po investimin, a i hen automatikisht në kombinim edhe në Itali. Unë për shumë për qëtë pjesë, për qëtë pjesë, për qëtë pjesë. Po ti i shikon fleksibilitetet nga ana jote. Fleksibilitetet se kësaj do t'i përgjigjej për shumë për me jetu mbresha. Edhe automatikisht unë sakrifikoj çdo sen edhe shkoj mbresha. Po pra, po kjo po thot që ti shef vetëm anën tatë dhe nuk shef anën time. Dhe me thënë, ti ke fillu me bë plan. Kër... Plan. Na po flasëm Nese, pytja ishte shumë e thjeshtë. Po, dhe me thënë, unë këtë komunikimin e shef të ju. Tipat. Le komunikimin se komunikimin mund të kemë dhe me ty, mund të kemë me gjithë, se mund t'je ti komunikushe mund. Po. Si tip. Si temperamente, si tipa, si karaktere, a na shef ne që përshtatemi. Mose, s'ka problem, thuja si të ndjesh se... Ajo është një opinion që mund të japi gjithkush, kupton? Yes, you shof. Qa tipit duket profesori? Thjesht me aqë sa ke njoftë? Profesori më pëlqe për një gjë, që ka një tip shumë qetë edhe mundohet që edhe të tjetëri të personi që ka përball ta reflektoj këtë. Ta reflektoj edhe mos e vej në... Nuk do me i nxjerr diçka, për shembull, ose mos më vjen siklet me i nxjerr diçka keq. Po. Ose dhe diçka keq, për shembull, që mund të nxjerri në bashkëbisedime sipër. Po. Me e kuptu, ose mos me e gjyku, ose me mos me e para gjyku. Kjo nuk do thotë që se ke ti ose se ka dikush tjetër. Po. Po për shembull, më aq pak sa më keni tregu nga jeta juaj, nuk besoj se keni një pikë që mund t'ju lidhi dhe mund t'ju bëj si çift. Çfarë mendimi ke për tipin tim? Shumë, duke shë qetë juve, po së besë që je e qetë fare. Asë profesori, keni më përplasë në një vend që... Pse ke këtë mendim që s'jam e qetë? Mendoj që s'je. Ti mendon se një ditë unë do plasë, do... Jo, jo. Do shpërthej. Për shumë, kur kemi bë mua betë, edhe ti për shumë, kur vjen, për gjonat vogla kemi bë në mua betë, edhe është ngritë zani diku. Mendo për një gjë më të madhe,